shumë padurim po presim ditëlindjen tënde të të bëjmë një surprizë. Ka qenë një ndër fansa që i ka shkruar Lediana Prengës, pasi siç e dini të gjithë në muajin vjetor Lediana Prenga ka ditëlindje. Ndërkohë, për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjeni pak se sa vjeç mbush ish konkurentja e emisionit të dashurisë. Haha, u mërzita se kjo ditëlindje po vjen pak si shpejt, që bën 25 vjeç e akoma si kam punët në Terezi. Të kemi shëndetin, ka thënë ndër të tjera ish konkurentja Lediana Prenga, duke treguar se nuk është shumë entuziaste për sa i përket ditës së saj të lindjes, pasi vitet po shkojnë dhe ajo ende nuk i ka rregulluar punët dhe gjërat për veten e saj.